A ka dikush që po të mungon ditëlindje sonte për shembull? Kon kishe pas qef me përqaf ose me ta uru i pari ditëlindjen ose e para. Po. Mos kaj. Vajza ime. Vajza. Po. Elivia. Pikë dobët, a? Mrekullia hmm. babit vet. Ajo është gjëja më e bukur në jetën time. Vajza. Po. Gjëja më e bukur që më ka ndodhur në jetë. Është unë shikoj gjithçka timen tek ajo. Gjithçka që s'kam arritur, lus Allahun e madh që ta arrijë si ajo. E pse dalin lot sa herë ta përmendsh vajzën marrë? Sepse është pika ime e dobët, edhe është gjëja më e bukur që është gjithçka e ime. Gjithçka e jotja. Dhe pres gjithçka nga ajo. A ja fal asaj suksesin tënd, a ja dedikon? Normale që po. Vajzës. A ka naj sen ma shtrejt në botë për ty në këtë botë se sa vajza për shembull? Asnjë gjë. Hiç? Asnjë gjë. Asnjë. Çka je në gjendje me, me bo për vajzën? Gjithçka. Gjithçka? Gjithçka. Çka i thu sonte? Që është fryma ime dhe është arsyeja e jetës time. Vajza. Është bota ime. A kemi bo naj kongë me ta, bashkë, a kënon? Nuk është, e don muzikën, po mm -hmm. ka ato planet e veta, ka ato jetën e vet, rregullën e vet. Rregullën e vet. Po për mua është A ma shumë e lidhët në me ty a me, a me nusën? Me mua... Babën është pika dobt e vajzave dhe baba Me mua ajo është shok, është gjithçka. Gjithçka. Tjetër komunikim ka me nonën e vet, tjetër komunikim ka me babën. Me mua kuptohet shumë. A e bojnë atë fala prej këtu të dy? Patjetër, patjetër. Të dua shumë jeta ime.